Hej, përshëndetje, mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Rea për të gjithë ju që nuk më njihni. Dhe sot jemi në një ditë tjetër dhe në një vlog tjetër. Tani jam veshur, jam bërë cute. Kam marrë këtë çantën e madhe sepse këtu kam marrë disa rroba, një outfit tjetër, që është xhinse dhe një bluzë, sepse tani do ikim në muze, te galeria besoj do ikim, pastaj te muzeu, sepse është diell dhe dua t'ju jap një njoftim. Të dielën e fundit të çdo muaj, çdo aktivitet, do me thënë në muze, të shtëpi e gjetheve, të galeria, Ministria e Kulturës ka vendosur që të jetë falas, që kështu po ikim tani. Ne tani arritëm tek galeria arteve, dhe do ikim të provojmë, se mos është falas, tani ne kështu e dim, po është edhe shapu një herë. Ja të hymë brënda. Njerës të dashur që nga mbyllur, u e bigënjen ka që thotë çdo ditë. Erdhëm kotë. Hajë se dhe gjemë një që tjetër hapur. Ja, mund të nxjerrësh dorën. Besoni me webit. Siç për on. Gjeti një derë tjetër. Çka? Njerëz Ariola gjeti hyrjen. Morëm dhe bilet. Nuk ishte falas te galeria, nuk quhej. Cila të dorën time? Po ç'është? Bileta dhe përshkrim. Dhe përshkrim. Nuk ishte falas, por në qoftë se jeni student, mund të vini me kartë dhe keni 6 lekë të vjetra. Bileta. Kurse normale është 2000 lekë. La e mbasha tonë, na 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 na. Sa e bukur kjo, kjo më pëlqen ka shumë fare. Dhe duhet jetë Tirana, gazetë, revistë, oh, kjo është shumë e bukur. Qofse do kisha lekë dhe në qofse shitej do e blija, më pëlqen shumë. Që nga shumë, shumë, shumë bukur. Qemi këtu që nga shumë bukur. O, sa bukur, kjo me kapele, kjo do jem unë. Kjo jam unë. Më gjanë shumë e vetën time. Si me ndone. Dy shoqene dhe duemi si motra një dashuri, po në troket e porta. Një ullur tani? Ja, këte. Më ullur ta një e për shikojmë i desi të bëj foto këtu me këta zotë rinë të ndëruar. Dollëm nga galeria arteve, uzura dhe me atë burin që ishte aty me atë qunin, sepse ne përbënëm i fotot e skulptura, por nuk po e kapnim, po aferisha, do më thënë, se përbënë një foto artistike që shikoni këtu, për këtë foto që shikoni këtu. Edhe më tha mua, do më thënë nuk nga tha asë një gjë, po kishte 3 minuta po, vetëm na shikon të këshu. Edhe po më thështë Ariola, po këtë qaka që në shikon shumë, ore, ajde ikim, ajde këshu, ajde shtu. Edhe asë të është asgjë, u afrua më shumë të shkallë dhe afer fare, në këshu në shikon të. E i thashë, më falë, keni në një gjë që shikon një ashtu, me gjithë kulturën tive, edhe edukatët tive. E i thashë, më falë, keni në një gjë që shikon një, tha, po, tha, mos i kap pa to, tha. Tha shumë, kë kapas, kapas një, kape këtë këtu, i thashë, dhe atë që atë pak më përpara. I thashëm, po mirë, në që fëse është kjo arsye, i thashëm, në thëhe që në fjidim që mos e kap një skulpturën, jotë në, se në trëmbe me këtë shikimin këshu, mos në shiko këshu, i thashë. Në trëmbe vërtet, në dy vajzë aty në shikon tjetërin në përpresione me shikim. Ku është kjo? Sigur, se di, po në shikon të shumë keq, me ndoni sa unë i thashë të farke që shikon. E kështu zura me qunin e huaj, bende si kur pëllisë në telefon, pastaj si kur do mërë të ndenjë roja këta di unë, të në nëzirë në me shqilma këta di, e vinë të ore se kondot kushim në pëllisë të në shqikon të ne tamë, bo, nuk do në lënë të dalim tani, një se dollë mirë e bukur, edhe kur dollë mirë dhe aty afer nesh, tani po presim të botanika që të hapet që të hamë sanduit se është bëllër. Match my words to my actions. Magic in my life's everlasting. I said I could add a world up, be with any good. Something about your style makes me wanna match. Do you think that's pure Jeff, Eva? Tani,
Do hym tek shpia me e gjethe. Sa këtu jemi tek doma e fotografi, doma e kuq. Dhe ne duke parë domën të ne. Shikone. Që e në foto, sa të ishë në kjo? Në nëmi se t'jesht është në shpia. Je hunë para shkollë. Pastaj këtu jemi tek doma e letrave. Ariola këto qarqet i bën të shkolla telekomunikacion. Shikoni aparate sa të vjetër. Shikoni kjo doma është shumë e frikshme. Shikoni zërat që dëgjohen. Tu përgjohet çdo gjë. Mati ishte lidhur dhe me hotel Dajti. Erdha në shtëpi dhe do bëjmë makarona. Kush ishte në live dije, e pa që më vajti mendja për makarona nga komshia që i bëri. Kam vendosur ujin dhe po pres. Tani darka është gati, ka makaronat këtu, birën dhe... Dhe e më bëf të mirë. Pyje u bëra gati u veshat, gjinse të shkurtra për të qenë rehat. Një garantire e zezë që ka marrë tek Zara, këtë çantën që bleva tek youtubera të kontrollojnë jetën time. Që se nuk keni parë, do të shikoni videon dhe t'i bëni like. Dhe tani do t'al, do i ke për pazar dhe do ju marrë më vete. Mendoj që të eksploroj qik lagjen, se nuk ose kam mësuar shumë mirë. Edhe të të mëselajën, ku ka dyqane, do shikojmë për robat për dora, sepse kam parë që ka të rruka për lartë, për në spitalet, që këshu do dalim, me pak fjallë. Kjo është rëmuja ime, bëra tani, ose në sakë dje, nuk e kuptoj, kur i regulova dhe kur i bëra rëmuja. Gjeta më në fund fruta dhe perime. Ska shumë kohësh, më shumë se 23 dit, unë e mora bëvës të dyshin. Nuk kam pikë energjie, pra ndaj më duhet. Erdha një gjiro këti nga tregu kuzinës Dinamo, edhe po shikoj disa gjëra. Më duhet një ripë. Tani për drek dhe bëj ramen, mora si kjo filetoja, se s'kishtë tjetër, edhe pse kjo s'me pëlqen fare. Por s'kemi që bëjmë, dhe vendosim ujnë të zjej bashkë me fileton. Që thash më në fund gjeta, dyqan ku shqytem perime dhe fruta, mora që të njoma për ramen, kastraveca, karota po për ramen, dhe salat jeshile në lajmë dhe t'i vendosim në përbënde. Ok, tani është gati, janë sjerë, do i heqim për to perimet, do i plakim s'kemi që t'i bëjmë, dhe lëngun e marëm, gjithashtu fileton do t'a coptojmë dhe t'a bëjmë fije për ramen, mund t'a lini dhe këshu, më racione, të ndani sa pjestar jeni. Do i heqim për to, thjesht lëngu donim. Ko që bëhej pula, lava gjitha henat. Dhe ja ku e kemi
Rama, mund ta blini në market. Dhe hapim para se ta hedim. Do ta hedim pas 10 ose 15 minuta sa të zjen karotat. Dhe do hedim bashkë me perimet që do përgatisim tani, edhe këtë plurin që është me erza dhe me perimet të vlira. Rama bëhet vetëm me qep të njoma dhe duhet vetëm qepa, do më thënë kjo jeshilje. Të gjitha gjërat janë gati që na duhen dhe do t'i hedhim tek lëngu që kemi zjerë, perimet dhe pulën. Hedhim edhe perimet. Do hedhim këto erëzat që ju thash, që je ka vetë. Pakoja me makarona dhe i trazojmë dhe do t'i hedhë dhe 2 lukë keri. Ako e kemi kerin e gjeni në çdo supermarket. Pas perimet të zjejmë për 15 minuta dhe tani do hedhim makaronën. Opa. Më në fund janë gati. Do marrim pak gjethe e qepe dhe do t'ja hedhim kështu sipër. E yje, nuk kam bërë fare video u lapa, por kam qenë sëmur, se po më del të mballë pjekuris edhe duhet të pinë një latë tani se s'mund. Edhe ja, marim o këtasin edhe... E kjo ishte videoja, shpresoj që t'ju ketë përgjyer, mos harroni t'i bëni like, të më ndiqni këtu në YouTube dhe në Instagram. Do shihemi në videon tjetër. Ru pafshim!